Jo, ja si maj modh, jo Jo, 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 prit, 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 prit. Urdhno? Jo, e keni këtë mendim, e kam mendim Përgjegjësia është sipas fuqisë që e ki. Pikrisht. Pikrisht, po, Ai thotë me një mirë. Mos mi pas ofru LDK-s bashkëpunim. Mos mi pas ofru Pa le mos po na gove do në me Jo, 1 milion shqiptar. Unë mendoj që opozitarizmin e kanë fillu tepër mrapsht para kohës. U dasht mu konstitu kuvendi, trupat e tij dhe pastaj ato Kush shkun? deputet që janë Kush thot? zgjedh me shfrytzu foltoren e voton ty kuvendit. pushtetin? Veç ta përfundoj. Cila opozitë bot ta voton pushtetin? Jo pushtetin, kuvendin. Kuvendin sa ajo është trup. Kuvendi zotni o pushteti i parë në Republikë. E sot qeveria. Nëse Po se ke mirë shumë. di. Jo, ne e di, ndarjen e E pushtetit mirë e di që se kam pe shkruar për tu. dishe. Kuvendi o pushtet në Kosovë. Jo qeveria e tij që s'është hiç i mandatu si kryeministër. Bllokada që vetëvendosës i është bërë në këtë kohë. Ju e konsideroni bllokues pjesën e opozitës së deri djeshme, zoti Drejton? Realisht është Ka absolutisht dallon me Albin Kurti ty, a je këtu analist kritik, a je kryeministër. Unë s'kam fobi ndaj ndaj liderës që ki ndaj Ka ndaj fobi Albinit. cilit lider? Unë s'kam Albinit. lider. Lider jam vetë, për punë Lider, fëmia. lider subjekti, nëse ki ti shumë fobi ndaj Pa ki unë edhe disa lider subjekteve të tjera. Pse pe ju urren ti? Pse po unë se kaloj progun? Jo, ti po urren këto. Unë, Ti po flet fjalë urrëse ndaj njerëzve. Kon e pa ndaj vërtet, e subjekteve pa politike. vërtet, e pa vërtet. Sa je i madh? Mirë, në rregull. Po, vazhdo. flasim për Shkruam atë me një kush- fjali urrejtjen tame se po dërgoni sinjalet gabume pe fashistizoni qitë qytetarët Kosovës. Ma Me po- fashizmat e ju. Mos të merremi me mos të merremi tani me personale. Drenori, pse është pjesa tjetër bllokuese? Pse s'është vetëvendosja bllokuese në këtë moment? Vetëvendosja i ka marrë 48 deputetë, i ka marrë mbi 42%. Nëse ka durim zoti Matushë, më dëgju me thonë edhe pak me një fjali Pa, sa më tjetër. shumë. Jo, Faleminderit. po Matushë Edhe s'do po të thotë që duhet të intervenoj çdo herë, ndërhyrjet se po e mbeten ka kanë herë vetëm pa u thonë qëndrimin fjali e deri tij. në fund edhe mendimet deri në fund apo dalën pak me mendimet partikulume deri në fund ato që i mendojmë. Unë mendoj edhe besoj që vetëvendosjen nuk kanë me demtu me qitë blokat që i kanë bo në kuvend. Sikur Albin Kurti mas konstituimit kuvendit nuk e kishte bo qeverin, kishte hum ma shumë poena politik para qytetarëve se është i pazoti me bo qeverin. Blokada në kuvend Albin Kurtit, që tu jem, kam i shku për shtati sepse kam e shfrytzu kartën e.